Vendimi i gjukatës supreme për rigjykimin e rastit Monstra ka rikthyer shpresën tek familjarët e të akuzuarve për këtë rast, të cilët lajmin e pritën me një gëzim të papërshkruar, pas shumë viteve dhimbje lot e endje në përgjykata. Atyre është rikthyer buzqeshja në fytyrë. Nëna e Samilutës, njërit prej të akuzuarve, tregon për televizionin shenja emocionet e ditës së djeshme, duke thënë se çdo herë ka besuar fuqishëm në pafajsinë e djalit të saj. Ajo beson se me procesin e rigjykimit, më në fund do të dëshmohet pafajësia e të akuzuarve dhe do të gjenden vrasësit e vërtet. Vendimin e gjykatës dhe e pritëm shumë mirë, dhe ishte i madh i Zot, na gëzoi me këtë lajm, u gëzoam shumë, si une, bashkëshorti, shoqja e Samilutës, motra, të familja me ngushtë, se disi të si ta përshkruaj, shumë mirë e pritëm lajmin. E presim këtë procesin, se Landa do të rikthehet, edhe ati jam e gëzushme që papajësia më veç dulë në shesh, e drejta do delë më në shesh. Ne ta din gjithë popullit që djali dhe ato burgosmi tjerë shka janë, edhe ato do dalin papajshëm, edhe djali, besoj që papajësia më delë në pa. Edhe Landa kur të rikthehet, kisha pas dëshirë që ato vrasësit e vërtet t'jesin pas grillave burgut atje që është djali jem atje, t'jesin ato vrasësit e vërtet t'i gjenë. Mendoj shteti ose gjykata krejtë si rikthehet Landa. Zonja Luta me sytë për lotur rikujton edhe njëherë përjetimet dhe momentet e dhimshme që kanë përjetuar gjatë gjithë këtyre viteve, ajo dhe gjithë familjarët e tjerë. Kemi qenë bindur edhe kure zonën djalin tëmë, kure ma morën djalin tëmë, nuk e zonën, po ma morën. Ishim blatë të shkundarësëm, ma morën ato edhe nuk s'ka fakte, dhe që morën djalin. Edhe ishe bindur që djali jem është i papajshëm. Ajo keq është edhe për shoqën e Samilutës, për babën, për motrën, pash si e cika dhe më parë, edhe për nënës është mirë. Po i përbalun, ndë e kalumat dhimëtën e madhe që ka e patëm, ishim durimtar, durum, ja sot edhe erdi ditëm, mirë shumë. Samiu ishte 27 vjeqarë kër u burgos, ka kaluar 5 ditë lindje prapa grillave të burgut, vazhdon të tregon në nati, të cilin e arestua në rrugës për në dasëm, duke e shëndëruar gëzimin në ditëzije, që nga atëherë, si që thot ajo,